Pas debatesh të shumta seancash të tensionuara të shoqëruara me gaz lociellos, protestave, akuzave dhe kundër akuzave, në 21 mars Parlamenti i Kosovës ratifikoi demarkacionin e kufirit me Malin e Zi, një prej çështjeve të shumë diskutuara në politikën kosovare, të cilën Bashkimi Evropian e kishte përcaktuar si kush për liberalizimin e vizave. Me 80 vota pro, 11 kundër dhe asnjë abstenim, Kuvendi i Kosovës e ratifikoi marrëveshjen në një seancë të jashtëzakonshme që u zhvillua nën tension me masat të shtuara të sigurisë. Lëvizja vetëvendosje tentoi që ta pengojë ratifikimin e demarkacionit përmes hedhjes disa herë të gazit lociellos. Mes shumë reagimeve kundër këtyre incidenteve ishte edhe ai ambasadorit amerikan në Kosovë, Greg Delaui, i cili dënoi situatën e tensionuar në kuvend. Hedhja gazit dhe ndërprerja e seancës disa herë kur u tentua të votojë ratifikimi i demarkacionit solli si rezultat largimin e deputetëve të lëvizjes vetëvendosje nga salla e kuvendit nga policia e Kosovës. 7 deputetë u shoqëruan në polici, kurse të tjerë u përjashtuan apo nuk u paraqitën fare në sallë gjatë aktit të votimit. Vota e 80 e nevojshme për ratifikimin e marrëveshjes u bë mundur nga deputeti përkatësisë Gorane të listës serbe Adem Hoxha. Ai ishte i vetmi nga lista serbe i pranishëm në momentin e votimit duke bërë të mundur ratifikimin e saj. Hoxha kishte deklaruar më herët se nëse demarkacioni varet nga vota e tij, ai do ta votojë atë. Ratifikimi marrëveshjes u pasua nga shumë mesazhe përshëndetëse dhe urimi, duke cilësuar atë një urë që lidh Kosovën më shpejt me perspektivën evropiane, duke nisur nga liberalizimi i vizave. Kryeministri Ramush Haradinaj tha se tani Kosova pret që Bashkimi Evropian të bëjë pjesën e vet. Kuvendi i Kosovës me sukses ratifikoi marrëveshjen e demarkacionit të kufirit me Malin e Zi, mirënjohës për të gjithë deputetët që votuan pro, si dhe për durimin dhe mirëkuptimin e popullit të Kosovës. E përkushtuar në krimin e një shoqërie demokratike të bazuar në rend dhe ligj, Kosova tani pret që Bashkimi Evropian të bëjë pjesën e vet, ashtu siç u premtua që më në fund qytetarëve të Kosovës të mundësojë lëvizja e lirë në Bashkimin Evropian si të gjithë evropianëve të tjerë. Me qëndrime të ashpra kundër vendimit të Kuvendit të Kosovës është shprehur kryetari vetëvendosjes Albin Kurti. Sot 80 deputet të Kuvendit të Republikës së Kosovës ju bashkuan tradhtisë presidentit Thaçi, ju bashkuan krimit Murat Mehës, ju bashkuan shkeljes kushtetutës dhe integritetit territorial të Kosovës dhe ju bashkuan dhunës policore mbi deputetët e kuvendit. 80 deputetë të kuvendit të Kosovës ju bashkuan tradhtisë presidentit Thaçi dhe shkeljes e integritetit dhe kushtetutës së Kosovës, tha Kurti. Ai e ka cilësuar si shumë të dëmshëm për Kosovën ratifikimin e demarkacionit, duke arsyetuar kështu dhe veprimin e deputetëve të partisë së tij për hedhjen e gazit lociellos në kuvend. Pro demarkacionit ishte shprehur LDK-ja, që i ka 27 deputet, Partia Demokratike e Kosovës 23, Alianca për Ardhmërinë e Kosovës me kthimin e Donika Kadaj Bujupit me 11 deputet, Nisma 6 deputet dhe 6 deputet janë pa grup parlamentar, të cilët ishin deklaruar pro demarkacionit. Një vëmendje veçantë ishte vota e deputetes së AK-s Donika Kadaj Bujupi, e cila në dy vitet e fundit ishte në siglën e vetëvendosjes. Bujupi u bashkua vetëvendosjes në vitin 2016 pas 13 vitesh në Aliancën për Ardhmërinë e Kosovës. Dhe ajo që vlen të theksohet është se Bujupi ishte ndër kundërshtarët më të zëshme të demarkacionit. Deputeti u shoqërua një vit më parë nga policia e Kosovës dhe siç thoshte vetë në atë kohë, ishte gati të përfundonte në qeli për të mos falur 8000 hektar tokë malit të zi. Por në seancën e së mërkurës deputetja votoi pro, por kundër qëndrimeve që ajo kishte mbajtur më parë. Paradoksalisht, deputetja që votoi marrëveshjen për demarkacionin ishte dënuar një vit e gjysëm me kusht për hedhjen e gazit lociellës kundër miratimit të saj në një nga seancat e vitit kaluar. Ratifikimi erdhi pas një seance maraton të martën ku u debatua gjatë për përcaktimin e vijës kufitare me Malin e Zi. Në seancë, Haradina i bërë thirrje kuvendit që të votojë demarkacionin si një votë për shtetin e Kosovës. E vërteta edhe historia e këtij ligji në jetën tonë parlamentare dhe politike, nuk besoj që ka nevojë me u përshkru ose me u shpjegu prap, sepse të gjithë dim edhe rrugtimin e këtij procesi deri në ditën e sotme, deri në këtë moment. Sa i përket pikpamjeve të mia që këta qeveria dhe si kam vepru, është kjo. Deri sa kemi qenë opozit, në ato që kemë besu, kemë shudzu instrumentat opozitar me shprej pikpamjen tonë. Instrumenta opozitar e të lejum demokraci, si protesta, peticioni,
i respektum e plot të instrumenta tjerë që i ka demokracia në disa raste, kemi qenë edhe krijus, pra kemi kriju dhe instrumenta tri gati të panjohtun në demokracitë parlamentare. E di se në këtë kundërshtim edhe në këtë prezentim të pikpamjeve, shëshia është ndamen, mendime, sa është vepru drejt, sa gabim, sa ka te kalime, se cili do t'i runë bindjet e veta për këte. Sot po votohet për këtë demarkacion me shkeljet që i ka gjetur Komisioni Bulliqi. Po të lexohet raporti Komisionit të Ramush Haradinajt, aty thuhet kursësit mos votohet këtë demarkacion i Murat Mehës. Qëndrimi se njëherë duhet të votojmë këtë marveshje, e pastaj e ndryshojmë, është një talje me qytetartë, me shtetin dhe me sovranitetin e vendit. A ma thoni një shtet i cili me dorën e vetë ka dhënë territor dhe pastaj e ka kthyer atë territor me lutje apo me deklarata politike. Ju ftoj të mos bëhemi kaq naiv. Sigurisht që debatet dhe replikat në sallë nuk munguan, ku vetëvendosja shprehu kundërshtimin e palëkundur ndaj demarkacionit që cilësoi si falje të territorit të vendit. Vetëvendosja madje sulmoi drejt për drejt kryeministrin Haradinaj, që sipas e ka bërë një kthes 180 gradë për këtë çështje. Haradinaj pranoi se ndodhet në një pozitë të vështirë për shkak të ligjit për demarkacionin, por shtoi se kjo është një prej pengesave serioze në rrugën drejt liberalizimit të vizave, prandaj duhet kapërcyer me mbështetjen e gjithë politikës. Marrëveshja e demarkacionit të kufirit me Malin e Zi është nënshkruar në 26 gusht të vitit 2015 në Vjenë. Marrëveshja u nënshkrua nga Hashim Thaçi, në atë kohë ministër i jashtëm. Shënjimi i vjes kufitari u konfirmua nga Komisioni Shtetëror me në krye Murat Meha. Miratimi i saj u pasua nga protestat të vazhdueshme nga opozita të hershme, Alianca për Ardhmërinë e Kosovës, Vetëvendosje dhe Nisma, të cilat degraduan deri në veprime të dhunshme. Për ditë me radhë, protestat të shoqëruara nga episodet të dhunshme ishte forma kryesore kundërshtimit të opozitës. Gazi Lociellës në seancën e Sëmërkurës ishte një skenar i përsëritur dhe në seancat të tjera ku në rendite ishte ratifikimi marrëveshjes. Në një nga seancat e mëparshme, ish kryeministri Sa Mustafa u gjuajt me vesë. Seancat u pasuan nga arrestimet të disa deputetëve, ndërsa më pas partitë opozitare qëndruan në sheshin Skënderbeu. Mbi 200.000 qytetarë nënshkruan peticion kundër demarkacionit, por në prill të vitit kaluar, mos ratifikimi marrëveshjes rrëzoi qeverinë e Sa Mustafës. Si shtet i ri duhet gjithmonë të nënshtrohemi vullnetit të qytetarëve dhe vullnetit parlamentit. Zgjedhjet e vjetshme sollën në pushtet Ramush Haradinaj, një prej kundërshtarëve të demarkacionit, i cili mbajti këtë qëndrim javët e para pasardhjes në pushtet, duke formuar një komision të ri shtetëror për shënjimin e kufirit me Shpejtim Bulliqi në krye. Bazë një shkrese. Ky fundit ishte shprehur se territori i Malit të Zi është rritur pas marrëveshjes së Vjenës. Madje ka thënë se tani territori i këtij shteti është më i madh se sa ky shtet është prezantuar dhe pranuar në Organizatën e Kombeve të Bashkuara. Si përfaqja e Malit të Zi vazhdimisht paraqitet e njëjtë, ndërsa territori i Kosovës paraqitet me shumë shifra, prandaj është lehtë të dëshmohet se sa është realisht sipërfaqja e Malit të Zi. Por Mali i Zi përsëriti disa herë se nuk pranon version tjetër të marrëveshjes përveç atij ekzistues. Pak më parë presidenti Hashim Thaçi dhe homologu i tij malazez Filip Vujanović u pajtuan për korrigjimin e marrëveshjes, gjë që u cilësua një hap mjaft i rëndësishëm në avancimin e marrëveshjes mes dy shteteve. Pajtimi u cilësua dhe si një dhuratë në 10 vjetorin e pavarësisë së Kosovës, e me gjithë kundërshtimet Haradinaj dorëzohet dhe kërkon ratifikimin e demarkacionit. Çka keni bërë që ju pengon qeturat e qati komisioni? Ku po ju dhama, po me dit, o vlazër e motra? A qa është kunder teritorit ju jenja? Qa është probleme keni me tokën e ju i t'i venës, ja u kalonë gjyshe së gjyshe? Marë ju koftë. Ashtë një gërëm që je këtë t'i ligji, para ju që keni blokoni qytetarë. Leni pa liberalizim, leni pa krej. Vetëvendosja riktheu në kuvend Gazin Lociellës, por me gjithë përpjekjet e tyre për të penguar miratimin, marrëveshja e demarkacionit me Malin e Zi u finalizua. Çështja e emrit të Maqedonisë tashmë ka hyrë në një tjetër fazë me afrimin gjithnjë më shumë të dy shteteve, Greqisë e Maqedonisë që për më shumë se 20 vitesh janë në mosmarrëveshje mes tyre për kontestin e emrit. Pas diskutimeve pozitive të janarit në ndërmjetësimin e të dërguarit të OKB-s Matthew Nimic,
Tashmë negociatat po drejtohen nga dy ministrat e jashtëm, Nikola Dimitrov i Maqedonisë dhe Nikos Kocias i Greqisë. Ky fundit për herë të parë mbërriti në Shkupër mes aeroportit pas riemërtimit të tij nga Aleksandri i Madh në aeroportin ndërkombëtar të Shkupit. Mediat e kanë cilësuar mjaft rëndësishme këtë vizit, duke e theksuar madje edhe si finale në kalvari disa vjeçar në zgjidhjen e çështjes së emrit. Gorna Makedonia, Maqedonia e Epërme, duke tjetë dhe formula magjike me të cilën do të zgjidhet pas 27 vjetësh konflikti për çështjen e emrit mes Greqisë dhe Maqedonisë. Këtë ka sinjalizuar pala greke në raundin më të ri të negociatave. Por mbetet me pikpyetje nëse Maqedonia bie në UID me emrin Maqedonia e Epërme, edhe nëse ajo bie dakord, konflikti nuk zgjidhet më njëherë. Sipas Greqisë ka arsye historike për frikë që shteti helen ka pasur gjithmonë kundrejt pretendimeve të Maqedonisë për territor. Maqedonia një ditë mund të ngrejë pretendime ndaj provincës greke me të njëjtën emër dhe kryeqytetit të saj Selanikun. Kjo është arsyeja pse Greqia nuk e ka njohur vendin fqinj me emrin kushtetues Republika e Maqedonisë, por me emrin Fyrom, ish Republika Jugoslave e Maqedonisë. Që nga viti 1991 zhvillojnë bisedime për çështjen e emrit. Greqia kundërshtonte një kohë të gjatë çfarëdo lloj përdorimi të nocionit Maqedoni në emrin e vendit fqinj, por ndërkohë që sinjalizohet gatishmëri për kompromis, opinioni publik grek nuk e mbështeti gjithë këtë gatishmëri. Në një sondazh të fundit të televizionit Alfa, 60% e anketuarve u shprehën se janë kundër përdorimit të nocionit Maqedoni në emrin e shtetit fqinj, por 67% dëshirojnë që negociatat të vazhdojnë. Kundërshtimet kanë mbetur në nivelin e protestave, por në fillim të shkurtit, ministri i jashtëm grek Nikos Kocias mori një letër ku shkruaj se janë gati 3 plumba për atë dhe familjen e tij. Së dhënësi i qeverisë greke Dimitri Tsakanopoulos tha se ministri i jashtëm grek Kocias ka një paketë të kompletuar kompromisi në pajtim me pozicionet e qarta të negocimit të qeverisë greke. Mediat greke raportojnë se pala tjetër i ka formuluar propozimet e saj për zgjidhjen e konfliktit. Në 30 mars, ndërmjetësuesi Matthew Nimitz do të rrasë në Vjenë një raund të ri bisedimesh për çështjen e emrit.